Jemi rikthyer në studio në pjesën e fundit të emisionit për ditën e sotme. Me mua është bashkuar anëtare e kryesisë Partisë Demokratike, zonja Oriela Pampuri. Përshëndetje dhe mirëmëngjes. Kemi filluar të evitojmë tani prezantimet me deputet, ish deputet, për mos të hyrë në kurtin e gjendjes në të cilën jemi. Mirë. Opozita duket e qartë në qëndrimin e saj. Protesta do të jente përpara parlamentit, protesta e radhës do të jetë në datën 16 mars. Djegja e mandateve, ndërkohë nga ana e mazhorancës duket se tregohet indiferente ndaj kësaj sjellje radikale nga ana e opozitës. Si e lexoni një qëndrim të tillë nga ana e mazhorancës? Po të thuash tregohet indiferente, në fakt e the shumë mirë prandera. Tregohet indiferente, se në fakt nuk është as pak indiferente dhe nuk mund të jetë një mazhorancë normale, një individ të ke fundit normal, nuk mund të jenë indiferent përballë një situate të tillë. Opozita është çdo të ende përballë parlamentit, sigurisht që çdo të ende përballë parlamentit. Të gjithë deputetët e opozitës lanë mandatet e tyre për të bashkuar me qytetarët dhe nuk janë më larg parlamentit, por janë me qytetarët dhe do të jenë pranë parlamentit. Pra një parlamenti i cili brenda ka deputet, brenda ka një sallë me deputet të majorancës, të cilët janë ilegjitim, sepse duke u bazuar në të gjitha denoncimet që Partia Demokratike ka bërë dhe mediat e huaja kanë bërë, denoncimet kanë raportuar emra të rëndësishëm të Partisë Socialiste, emra të rëndësishëm të majorancës, duke përfshirë këtu nga ministra, ish-ministra, deputet, kryetar bashkish, pra duke filluar që nga Dako, Gjiknuri, Sejdini, pra nga Dibra, nga Shkodra, Durrësi, Elbasani, të gjitha këto qytete të mëdha, të cilat janë të denoncuara me fakte në dosjen 339 që votat janë të blera. Dhe nuk ka asnjë arsye sepse deputetët e opozitës të qëndronin më në atë parlament. Nuk ishte sens më e parlament. Jeni duke pritur tani nga mazhoranca që të ketë një reagim? Absolutisht duhet kishte pasur një reagim, megjithatë neve vazhdojmë të qëndrojmë me qytetarët. Ai ishte vullneti i qytetarëve, në fakt protesta e fundit që ishte kombëtare shprehu vullnetin e qytetarëve, të cilët nuk ishte një mlef i akumuluar ndër vite. Në 6 vite të qeverisjes Partisë Socialiste, ishte një mlef i cili mbarte në vetvete varfëri, papunësi, mungesë motivimi për qëndruar në Shqipëri. Të gjitha këto së bashku nxitën që të ishin në shesh aq shumë njerëz, aq shumë qytetarë. Dhe i gjithë vullneti i qytetarëve, ne nuk ishim arsye me aq shumë qytetarë të riktheheshin më në një parlament ku shërbenim thjesht si numër, ku shpesh herë vendimet tona ne nuk lejoheshim të flisnim, ku shpesh herë vendimet tona nuk merreshin parasysh, ku në komisione shpesh herë ne thrisnim ministra dhe nuk ishim prezent, ku ne ngrinim zërin dhe zëri ynë nuk dëgjohej. Pra në një parlament ku opozita nuk shërbente për asgjë, veçse për numra, ne nuk mund të qëndronim më. Ne ishim aty për të përçuar zërin e qytetarëve. Zëri i qytetarëve nuk përçojmë më. Aty është zëri i bashkëpunëtorëve të Edi Ramës, i bandave të krimit dhe i atyre të cilët shitën dhe blen votën. Po dorëzimi i mandateve është kritikuar nga ndërkombëtarët. Ditën e dieshme ka qenë edhe zonja Konçiançën, e cila ka reaguar sërish për mungesën e dialogut në Shqipëri dhe për këtë situatë të tensionuar që mund të na penalizojë edhe në marrjen e një date për çeljen e negociatave. Për sa i përket penalizimit më pas për çeljen e negociatave, penalizimi nga ndërkombëtarët sigurisht sepse është një akt i cili nuk ka ndodhur. Pra në Shqipëri jo, po edhe në vendet e Ballkanit nuk është se është një akt i njohur. Megjithatë, përballë një situate të tillë dhe përballë njohurive që ata kanë për situatën në cilën ndodhet Shqipëria, sigurisht që mund të jenë të surprizuar, sepse të gjitha raportimet të cilat janë bërë nga ndërkombëtarët nuk kanë qenë aq realiste. Nëse raportimet për ndërkombëtarët, për gjendjen në cilën ishte Shqipëria në këto 6 vite, për gjendjen në cilën është Shqipëria këtë periudhë, nëse do të ishin të drejta, sigurisht që ata nuk do ta kishin kundërshtuar këtë akt, opozitës madhe do ta kishin mbështetur. Dhe e gjithë puna e opozitës në këtë periudhë është si thua informimi i ndërkombëtarëve me të gjithë situatën në cilën është Shqipëria. Në momentin që ndërkombëtarët do të marrin informacionin e duhur dhe do të njihen me gjendjen reale në cilën është Shqipëria, jam e bindur që do të kemi mbështetje. Absolutisht. Ne kemi raportime të një pjesë të mirë të përfaqësuesve të tyre, të cilët tonë nuk e dinim që Shqipëria ishte në këtë gjendje. Ne nuk e dinim që në Shqipëri kishte kështu. Ne nuk e dinim që në Shqipëri kryetari i bashkisë kishte bler votat. Ne nuk e dinim. E dini ju që sigurisht ishte një hap shumë i rëndësishëm denoncimi që zëri i Amerikës bëri për shitblerjen e votës për denoncimin e dosjes 339. Pra të gjitha këto për një pjesë të mirë të ndërkombëtarëve janë risi dhe të gjithë këto
Partia Demokratike, përfaqësuesit e Partisë Demokratike, sigurisht me kryetarin Lulzim Basha, do ta bëjnë ditët në vijim, pra takimet. Dhe do të thojë edhe një gjë tjetër për çeljen e negociatave. E gjithë kjo që opozita po bën sot është në ndihmë të çeljes së negociatave, sepse Shqipëria nuk ka asnjë lloj shansi të çelë negociatat me një situatë në cilën ndodhet. Një nga kushtet për çeljen, dy nga kushtet kryesore për çeljen negociatave është shkëputja e si thua krimi i organizuar në Shqipëri, ose më saktë rregullimi ose krimi organizuar në Shqipëri është një ndër pikat kryesore ose kushtet të çeljes negociatave. Tjetra është reforma në administratë. Dy pika të cilat kjo qeveri sot në këtë gjendje që është nuk i bën dot. Nuk ne kam bante përgjithësin Rama nëse nuk do të çeleshin negociatat. Kështu duket sikur ka kaluar opozitës që nuk jemi braktis parlamentin, dorëzon mandatet. Ne nuk jemi këtu për të bërë lojra apo inate personale me Ramën. Ne jemi këtu për të përfaqësuar qytetarët, dhe qytetarët nuk munden më të kenë kosto të fajeve apo bëmave të Ramës. Sa më vonë ose sa më shumë qëndron Edi Rama në atë karrige, aq më shumë kosto kanë qytetarët e këtij vendi. Edi Rama është autori dhe Edi Rama është ai i cili ose përgjegjësi kryesor i cili çoi vendin në këtë kaos në cilin është sot. Dhe sigurisht ai do ta mbajë përgjegjësinë. Rama nga ana tjetër thotë që opozita e ka të pamundur të fitojë zgjedhjet dhe prandaj sa herë jemi prak zgjedhjeve krijon skenar të tillë, siç ishte Çadra në 2017, ndjekja mandateve tani për të marrë pushtet në tavolinë. Absolutisht jo, opozita nuk e ka të pamundur të fitojë zgjedhjet. Opozita e ka të pamundur të fitojë zgjedhjet me Edi Ramën kryeministër, me Edi Ramën krye. E dini ju që nga raportimet e fundit Edi Rama kishte filluar më parë të aktin e famshëm të blerjes së zgjedhjeve. Dhe këtë e kanë faktuar tani për zgjedhjet e 2019-s, pra zgjedhjet lokale 2019-s. Dhe normalisht Edi Rama mund ta mendojë këtë. Këto janë fakturat të cilat do dalin më tej. Pra Edi Rama është ai i cili nuk i bles zgjedhjet ose nuk siguron manipulimin e zgjedhjeve ditën e zgjedhjeve. Edi Rama fillon më përpara. Edi Rama fillon 6-7 muaj, 8 muaj më parë të punoj për blerjen e zgjedhjeve. Dhe kjo është arsye pse Edi Rama thotë që opozita e ka të pamundur. Opozita kërkon zgjedhje të lira dhe të pastra. Opozita nuk kërkon zgjedhje të blera dhe zgjedhje të blera në bashkëpunim me krimin. Këtë duam ne. Ne nuk duam thjesht, ne nuk kemi një capriccio dhe lë mandatet për të thënë që nuk e duam Edi Ramën dhe duam ta largojmë. Jo. Ne nuk duam Edi Ramën sepse Edi Rama ble zgjedhjet, sepse Edi Rama bashkëpunon me krimin. Ne duam një politikë të pastër nga krimi, ne duam një qeveri tranzitore pa Edi Ramën, sigurisht një qeveri e cila do të jetë formimi i kësaj qeverie sigurisht do të jetë pa pjesëtarë të Partisë Demokratike, por sigurisht për diskutuar për këtë qeveri do të ketë negociator ndërkombëtar. Edi Rama nuk do të jetë kryeministër dhe hyrja në zgjedhje të parakohshme, por të lira dhe sigurisht të ndershme. Edi Rama nuk mundet të sigurojë këto. E para dhe e dyta, Partia Demokratike kërkon zgjedhje të lira, nuk kërkon pushtet. Thjesht zgjedhje të lira. Një tjetër tezë që mazhoranca artikulon në këto kohë është se opozita, element brenda opozitës janë duke e tërhequr zvarr sepse i trëmben reformës në drejtësi. Sepse ka ardhur momenti që shumë persona të cilët kanë pasur pushtet dikur të përgjigjen tashmë që reforma në drejtësi po merr jetë. Shiko, këtu është pastaj edhe do të thoja, nëse do ta thoja unë sigurisht Edi Rama ka vite që është në politikë, por nuk duhet ta bënte këtë. Kjo është një lapsus politik. Si mundet personazhe të opozitës t'i friken spakut kur ne sot jemi pa imunitet? Kur ne sot jemi të lirë të hetohemi, secili prej nesh, secili nga deputetët e opozitës sot është pa imunitet. Është i lirë të hetohet, është i lirë të kontrollohet shtëpia, është i lirë të procedohet, pra është thjesht pa imunitet. Ata të cilët sot kanë imunitet janë deputetët e Partisë Sociale e majorancës. Kështu që kjo është me këtë shprehje Edi Rama bën autogol. Keni një skenar për protestën e të njëjtës, sepse javën e kaluar ku kryeparlamentari zoti Ruçi anulloi seancën që do të mbajë, diskutoi për një skenar Maqedonas. Shiko, zoti Ruçi i përket një të kaluare të cilën merreshin shumë me këto përgjime, spionime, thashë theme, dhe e parashikoi zoti Ruçi erën e kaluar u fsheh, po nuk ndodhi asgjë. Ishte thjesht opozita me qytetarët përballë parlamentit. Ne e thamë, ne nuk jemi brenda parlamentit në një parlament legjitim, i legjitim, po jemi jashtë parlamentit në një parlament legjitim me qytetarët. Ai është parlamenti sot. Parlamenti legjitim sot është jashtë sallës parlamentit, ku është me qytetarët. Brenda sallës parlamentit janë disa deputet, të cilët janë fal një pjesë e mirë e tyre, janë fal shitblerjes së votës,
ne sot preferuam një skenar si ai të enjtes, ai që do të ndodhë të... Absolutisht, ne nuk kemi pretenduar kur as të vim në pushtet me dhunë, as të ketë dhunë në protestat e Partisë Demokratike. Sigurisht, janë protesta të cilat udhëhiqen sot nga qytetarët. Në krah të tyre është opozita. Keni një skenar tjetër se çfarë do të ndodhë nëse Edi Rama shkon i qetë drejt zgjedhjeve të dekretuara nga presidenti që është 30 qershori për zgjedhjet lokale, çfarë do të bëjë opozita? Sepse ju keni bërë, keni ndërmarrë një hap i cili është konsideruar i pa precedent edhe në historinë e Shqipërisë edhe ato të shumë vendeve të tjera demokratike, djegje mandateve. Nëse s'ka reagim, çfarë do të bëni? Patjetër që do të ketë reagim. Domethënë deri në ditën e zgjedhjeve, të cilat të jeni të sigurt që nuk mund të ndodhin zgjedhje, sepse kemi 29 vite, jemi tashmë një vend pluralist, demokratik. Nuk mund të shndërrohemi të rikthehemi 30 vite pas në një vend monopartiak, në një vend autoritarist. Pra, ne jemi një vend ku ka disa parti, dhe nuk mundet Partia Socialiste të pretendojë të hyjë në zgjedhje me disa partitshka fiktive të cilat përfaqësojnë opozitën. Është e pamundur. Dhe në gjithë këtë periudhë, pra 3-4 mujore, deri në ditën që është caktuar dita e zgjedhjeve, në cilat në qoftë se vijon kjo situatë, nuk do të ketë zgjedhje, sepse nuk mund të ketë zgjedhje. Ne kemi thënë dhe sot jemi në rrugë me qytetarët, nuk mund të ketë zgjedhje me Edi Ramën kryeministër. Asnjë lloj zgjedhje, as lokale, as qendrore. Kështu që se si do të vijojë situata, do ta shikojmë në ditët në javën e vijim. Keni garanci për këtë zonja Pampuri, sepse duhet ju rikujtoj në 2017, atëherë kur opozita diskutoi mos pjesëmarrje në zgjedhje, ndërkombëtarët thanë do ta njohim zgjedhjet edhe nëse opozita nuk merr pjesë në të. Situata nuk ishte e njëjtë. Situata nuk ishte e njëjtë, sepse në 2017, kur Partia Demokratike ishte në çadër, nuk ishin lënë mandatet. Në 2017, kur Partia Demokratike ishte në çadër, deputetët ishin ende në mënyrë de jure ishin përfaqësues të popullit në parlament. Pra, de facto ishin në çadër. Kështu që nuk është e njëjta situatë. Sot kemi një situatë kaotike ku deputetët në blok kanë lënë parlamentin. Kanë lënë mandatet dhe kjo është situatë pa precedent, e cila sigurisht shumë shpejt ju do shikoni që do tërheqë vëmendjen e shumë ndërkombëtarëve. Keni pasur sinjale nga majoranca, nga ndërkombëtarët? Nga majoranca, i vetmi sinjal që do të jetë nga majoranca do të jetë me negocimin e ndërkombëtarëve. Ne nuk mund të kemi asnjë lloj si thuash komunikimi, diskutimi me këtë lloj majorancë. Nuk do të preferonit një trues tjetër si ajo e 2017? Absolutisht me Edi Ramën kryeministër në mënyrë absolute jo. Ishte shumë kënaqësi që ishe këngëjesë në 7:05. Të uroj një ditë sa më të mbarë dhe le të shpresojmë që të zgjidhet ky ngërçi politik që është në Shqipëri, që në fakt influenconte jeta e çdo qytetari shqiptar. Kjo është gjithçka përgatitur për emisionin 7:05 edhe për ditën e sotme. Ne do të takojmë sërish nesër në po të njëjtën orë. Kalofshi një ditë sa më të mbarë. Mirupafshim. Për të parë më shumë video të programit ton, regjistroni tani në YouTube.